Rruga George Bush ka filluar të dekorohet me flamurit kombëtar. Këtu tashmë ja vendosur edhe shtëpizat e drurit në të cilat do të shiten pije e ushqime për vizitorët. Qytetarët të cilët këtë ditë vikendi kishin zgjedhur ta frekuentojnë këtë rrugë, u shprehën të kënaqur me ndalimin e automjeteve. Ka orë momente dhe koha kur për shembull me pas edhe na hapin e lirë. Ne përkrojmë përgjithësi jo veç këtë rrugë, për në rreth e kisha bllokuar Prishtinën. Përgjithësi mi apliku mes mas shumë kom. Në fakt, kjo rrugë u bllokua për veturat për tri herradhazi nga komuna e Prishtinës, kur u testua qarkorja një kahore e Prishtinës. Megjithatë, drejtori i shërbimeve publike, Ilirik Musliu, thot se kjo tani nuk ka të bëj me qarkorën një kahore, pasi si që shpre ai, deri më 8 janar do t'jetë në dispozicion të festave. Pas datës 10 janar do të hapet përsëri, pra nuk ka të bëj asgjë me projektin cilin kemi folur me testimin e unazës qendrore apo kthimit e kësaj pjesën shesh. Keni mujt me pa që rruga Garibaldi është e hapën. Qëllimi pse kemi vendosur rrugë me që e hapën është për shkak të banorëve rezident cilët janë aty. Gjithashtu një kyçje që ju mundson prindërve për fëmijët në shkollën Fajkonica, apo në të njëjtën kohë edhe arsyeja tjetër ka qenë parkingu i Hotel Grandit. Sa i përket transportit publik, i cili deri më tani ka kaluar nga rruga George Bush, Musliu thot se as për këtë pjesë nuk do të ketë problem, sepse është bërë tani më riorganizimi i linjave.